duket se më kanë rënë roli të bëhem avokati i votës popullit dhe do ta bëj me shumë kënaqësi këtë gjë. Unë mendoj që kur flasim për sovranin popull, kur flasim për të drejtën e tij të votës, sigurisht që në këtë sistem që quhet demokraci nuk ka asgjë fiktive, por kjo është thelbi i demokracisë. Ky është thelbi i demokracisë dhe këtë e gjejmë të pasqyruar si në aspektin filozofik të sistemit demokracisë, po ashtu edhe në dokumentat të shkruara lidhur me demokracinë, do t'ju kujtoja këtu kartën e Helsinkit. Pra, nuk jemi përpara një retorike, nuk jemi përpara një fasade që krijojmë. Vetë sistemi demokracisë erdhi si i tillë dhe po zhvillohet si i tillë pikërisht për t'i dhënë qytetarit dhe votës së tij rolin vendimtar në zhvillimin e jetës së vendit. Kështu që nga njëherë përderisa ne na drejtohen kur duhet zgjedhim organet tona drejtuese dhe kjo votë vlen, dhe ajo votë përcakton se kush, sigurisht shumica e votës, sepse se cili nga ne ka subjektivizmin e vetë, s'ka asnjë arsye do të shaun që kur flasim për mendimin e popullit, votën e popullit, lidhur me çështje të tjera të rëndësishme, lidhur me disa aspekte të rëndësishme të jetës së një vendi të caktuar, në nivelin vendor ose qendror, sigurisht nuk ka pse të vëmë një lloj dyshimi. Edhe unë nuk jam naive dhe nuk e quaj demokracinë në Shqipëri si një demokraci të përkryer. Bile do të thesha që do të gabonin po ta quani demokraci të përkryer edhe atë amerikanin apo atë anglezën apo atë suedezën. Demokracia është një proces që zhvillohet sepse çdo hap i ri, çdo situatë e re e krijuar në jetën politiko-shoqërore, ekonomike të një vendi sigurisht kërkon që ti të përsosësh atë që ke krijuar. Çfarë nuk ndryshon? Nuk ndryshojnë parimet e demokracisë. Dhe në këto parime është inkorporuar qartazi dhe shumë fort roli aktiv i qytetarit. Kjo është risia në këndvështrimin tim që e dallon demokracinë nga të gjitha sistemet tjera pararendse. Kjo ishte risia, sepse parlament kemi patur edhe në diktaturën e proletariatit, parlament pra ndarje pushtetesh kemi pasur edhe ndoshta në sisteme monarkike, edhe ata kanë pasur, edhe ata kanë folur në emër të popullit, por efektivisht është vetëm sistemi demokratik i cili është ndërtuar si i tillë që në gjenezë që populli do të ketë një rol aktiv. Sigurisht me këtë nuk dua të them që ne e ushtrojmë gjithmonë në mënyrë të drejtpërdrejtë demokracinë. Do të ishte e pamundur. Prandaj dhe kushtetuta jonë, duke i inkorporuar me dispozita konkrete pikërisht këto aspekte filozofike të demokracisë, thotë që populli që është sovrani, ai ushtron pushtetin e tij nëpërmjet organeve përfaqësuese të tij, të cilat i zgjedh vetë ose në mënyrë të drejtpërdrejtë. Dhe sigurisht, nëse ne harxojmë kohë zgjedhim disa organizma të cilat do ta qeverisin, duhet të i respektojmë ata. Dhe kjo është arsye pse në jetën e përditshme janë ata që në mënyrë të vazhdueshme nxjerrin ligje, marrin vendime e na qeverisin. Por, ama ne nuk mund të na hiqet e drejta që kur ne gjykojmë se duhet të flasim, ne duhet ta kemi të drejtë në mënyrë përfundimtare. Dhe këtu nuk i citoj njeri, u fol rreth këtyre gjërave, më thalla Aurela. Por efektivisht edhe ju e përmendët që ne jemi dytë kushtetues. Dhe kur flasim për gjëra kushtetuese këtu, nuk flasim për populizëm, flasim për konstitucionalizëm. Dhe unë nuk i lejoj askujt sa të jem gjallë për shkak profesionit që çështjet e konstitucionalizmit i quaj populizëm. E di që në mënyrën se si i shtron gjërat edhe mund të biesh në populizëm. Pra mund të biesh në populizëm kur thuash që me që populli është sovran, atëherë ai s'do dëgjoj fare se shtot qeveria, s'do dëgjoj fare se shtot parlamenti. Jo, ai do të ishte populizëm dhe nuk do shkoj kur atje. Por ama që sovraniteti në Republikën e Shqipërisë i përket popullit, dhe kjo është sankcionuar në nënin 2 të kushtetutës, dhe se populli ushtron sovranitetin nëpërmjet përfaqësuesve të tij ose në mënyrë të drejtpërdrejtë, unë nuk ja fal askujt që këto të quaj populizëm. Këto janë standarde kushtetuese. Dhe kur shkojmë te kushtetuta,
ato se ka përcejnë do, jemi detyruar të kthehemi mbrapsht, ashtu sikur se i kthehemi mbrapsht kur kokën e përplasim përpara një muri i cili nuk rrëzohet. Kushtetuta është muri. Kushtetuta është kontrata që ne kemi me ata njerëz që na qeverisin, me ata njerëz që bëjnë ligje në emrin tonë, me ata njerëz që qeverisin ditë për ditë jetën tonë. Sigurisht, kushtetuta ka qenë e kujdesshme dhe na ka dhënë si të drejtë, pra kur flasim për referendumin, nuk flasim për një çështje që mund ta marrim në konsiderat apo s'mund ta marrim në konsiderat. Është vërtet që ne kemi një kapitull të veçantë për të drejtat e njerëzit, por në këmbëvështrimin tim, e drejta për të bërë referendum është e drejtë kushtetuese e qytetarëve. Pikërisht sepse roli aktiv i qytetarit është thelbi, është pjesë e thelbit të demokracisë. Tre shtylla ka demokracia. I dini të gjithë, besoj, sepse jeni shumica juristë këtu dhe jeni edhe shoqëri civile. Pra, pluralizëm politik, kush e bën politikën? Qytetarët e bëjnë. Pra ne e bëjmë dhe politikën. Nuk është mbi ne politika. Ca qytetarë kanë janë mbledhur 300 themelues dhe kanë krijuar një parti politike, siç mblidhen 300 të tjerë dhe bëjnë një organizatë qeveritare. Pra, ja ku është roli jonë atje, ja ku jemi dhe ne, edhe brenda partive politike. Të drejtat e njeriut. Ne pra, të drejtat tona. Zgjedhje të lira, të ndershme dhe periodike. Dhe atje jemi ne. Këto janë tre shtyllat e demokracisë. Prandaj them që është fundamentale roli aktiv i qytetarit në demokraci, nuk është formale, nuk është si ato fasadat që theshte diktatura e proletariatit ose që theshte mbreti që në emër të popullit unë do bëj këtë e këtë dhe bënte mbreti çfarë deshte. Që në emër diktaturës thuaj çdo popull i bën partia dhe në fakt bënte partia që kishte qef dhe ne nuk na kishte në rrefen e fare. Kjo është rësia dhe kjo është thelbi i demokracisë. Dhe kjo është arsye që kushtetuta jonë, jo vetëm e sankcionon këtë gjë në nenin 2, por dhe e shtjellon më tej. Në nenin 108 ajo fletë se si bëhet referendumi, se si pushteti vendor e ka për detyrë ta përdorë referendumin me qëllim që qytetari të jetë aktiv. Dhe më tutje kemi dispozita tjera, në 150, 151, 152, që trajtojnë dhe zhvillojnë referendumin. Dhe kjo është e arsye, a themon, që kushtetuta nuk e ka përfshirë të drejtën referendare vetëm me një fjalë siç ose me një gjysmë neni siç ka përmendur të drejtat e tjera që ne kemi, të drejtat themelore, por e ka trajtuar në mënyrë të veçantë dhe shumë të detajuar. Por unë do ta lidhja të drejtën referendare edhe me situatën ku ne jetojmë. Sepse ç'është e drejta, ti ushtrosh të drejtat, ti sankcionosh të drejtat, është hapi i parë që bëhet në një shtet demokratik. Dhe kjo është arsyeja që pa patur akoma një kushtetut të mirëfillt shqiptare demokratike, ne që me dispozitat themelore kushtetuese, nëse ju kujtohet, ne inkorporuam të drejtat e njeriut, sepse ishte ndryshe, nuk do të ishim shtet demokratik, do t'i mungonte shtetit ton njëra nga këmbët. Edhe demokracia nuk qëndron dot në dy këmbë, o të treja o s'ka. Kështu që ne inkorporuam këtë gjë dhe sigurisht e zhvilluam në mënyrë shumë të detajuar me kushtetutën e 1998-ës. Dhe efektivisht, atje është sankcionuar që ne kemi drejt të bëjmë referendum. Dhe kjo drejt është detajuar, është e vërtet, kushtetuta jep parimet, kushtetuta nuk hynë në detaj, kushtetuta autorizon që të ketë një ligj të zhvilluar në këtë punë. Dhe si që thanë dhe paraforcët e mi, ne jemi sot në një situatë që nuk bëjmë dot referendum, sepse ai ligj i inkorporuar, pra një kapitull i inkorporuar në kushtetutën, në kodin zgjedhor të 2003-shit, mori përsipër gjëja të bënte rregullimin. Ai kod është shfuqizuar, por legjislatori ka qenë i kujdesshëm të thotë që shfuqizohet ai kod zgjedhor, por jo kapitulli për referendumet. Kështu që ne, edhe pse kodi i 2003-shit nuk ekziston më, ato dispozita ekzistojnë, por efektivisht, si në atë kohë, edhe sot, ato nuk në bëjnë do të punë. Sepse, nëse shteti jonë, 25 vjetë për para, ishte një demokraci fare e re, dhe efektivisht kishte nevoj të fuqizonte jo vetëm klasa politike, por dhe vetë qytetari konceptet e vetë në demokraci, në mënyrë që ato të drejta që i jepen dhe janë sankcionuar në kushtetut, ti implementonte
me pjekuri dhe me maturi, sot jemi 25 vjet më vonë. Sot jemi në një situatë ku Shqipëria është vend kandidat, kur Shqipërisë ju dha e drejtat filloi bisedimet. Dhe këtu do të cilë një në vëmëndjen tuaj që pikërisht kjo stad i ri i Shqipërisë kërkon dhe thret në mënyrë të domosdoshme rolin aktiv të qytetarit. Dhe pse e kërkon këtë? Sepse bashkimi evropian është demokraci. Dhe ashtu si shtanë para forësit këtu, atje e drejta referendare është një diçka normale. Atje klasa politike e cila është pjekur dhe është maturuar, sigurisht nuk është bërë për kryer, edhe ajo vetë shpesh konsultohet me qytetarin, por mbi të tëra është qytetari i cili flet. Dhe ne dim shumë vënde bashkimit evropian, me referendum të popullit, janë bërë antare bashkimit evropian, me referendum largohen, me referendum janë bërë antarë të NATO-s, dhe pse, sepse sa herë ti angazhohesh në nisma ndërkombëtare,